Lidhja demokratike e Kosovës mohon për qarjen brenda blokut, përsërit se nuk ka ndryshim të marveshjes dhe të qëndrimit se shumica parlamentare do të zgjedh organet e reja. LDK ofron i fton të gjithë në fakt për zhblokim dhe për debat në kuvend. Lidhja demokratike e Kosovës mbajti mbledhjen kryesis. I pari i kësaj partie Isa Mustafa mlodhi bashkëpartiakët e ti për të shprehur edhe njëherë qëndrimin se LDK-ja i qëndron besnik koalicionet me partitë e tjera. Por pas një orë gjysmë me mbledhjeje, askush nuk pranoi të fliste për media. Interesimit të gazetarve ju shmangën të gjithë zyrtarët të LDK-s. Jemi ala. Pasut ftoft, ashtë deklarata me shkrim është. Në vend të fjalëve zgjodhen kumtesën për media për të treguar se kryesia e LDK-s i jep mbështetje të plot koalicionit për të tejkaluar krizën politike në vend. Në komtes, thuhet se LDK-ja vlerëson se duhet të ndrohet mënyra e qeverisjes, dhe se Kosovës i duhet një qeveri demokratike, e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në fund të komtesës, thuhet se LDK-ja po punon intenzivisht që koalicioni shumicës parlamentare të themeloj institucionet e reja. Kreu i PDK-s Hashim Thaçi edhe njëherë ftoi liderët e partive politike për të reflektuar në tejkalimin e ngërçit. Thaçi si mundësi të vetmeshe komunikimin midis liderëve të partive parlamentare në kuadër të angazhimeve, siç tha ai te presidentes Yahya Aga. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, u bëri edhe njëherë thirrje liderëve të partive tjera që të reflektojnë karshin ngërçit politik, bazuar në rezultatin e zgjedhjeve të 8 qershorit dhe vendimit të gjykatës kushtetuese. Zgjedhjen e ngërçit politik, Thaçi e sheh përmes dialogut me partitë tjera në kuadër të takimeve të presidentja Yahya Aga. Mënyra vetme është komunikimi dhe diskutimi çështjeve në kuadër të angazhimeve të presidentes Yahya Aga dhe natyrisht të komunikimit ndër partijak, është me interes e çdo lider dhe parti të vijet mbi interesat personale dhe partijake në interes nacional, në interes të shtetit, në interes të shoqënis, në interes të integrimeve euroatlantike. Kreu i PDK-s Hashim Thaçi tha se tashmë edhe ndërkombëtarët kanë filluar të shqetësohen për situatën e krijuar. Sipas tij, Kosova është duke humbur shumë kohë në krijimin e institucioneve të reja. Ku nuk kemi për të humbur, gjithashtu edhe miqve tonë ndërkombëtarish ka filluar që veç kanë filluar që thjesht të shtrojnë pyetje të drejtë për drejta se tani çka po ndodh, është koha që definitivisht të lëvizim përpara, të marrim vendime të duhura, të ndërtojmë institucionet stabile, institucionet që do të punojnë me agjendën jashtëzakonisht të rëndësishme zhvillimore dhe integruese të vendit, dhe në kuadër kësaj Partia Demokratike e Kosovës do të luajë rolin e vet aktiv, dinamik dhe pozitiv, një rol që ka dhe me besimin e qytetarëve të Kosovës. Lidhur me një koalicion eventual mes PDK-s e LDK-s, Thaçi tha se është kulturë të diskutohen mundësitë e gjetjes së ndonjë zgjidhjeje të kësaj situate. Thot se askush nuk mund të realizojë 100% dëshirat dhe aspiratat. Kryetari i PDK-s Hashim Thaçi bëri të ditur se pas mbledhjes së nesërme të kryesisë do të marrin qendrim lidhur me zgjedhjet e jashtëzakonshme si opsion për daljen nga kriza politike institucionale. Ndërkohë, PDK-ja mblodhi kryesinë e saj për të diskutuar për, siç u tha, përgatitjet për mbledhjen e nesër me Këshillit Drejtues, ku do të dalin me një vendim konkret për hapat e më të tjeshëm të daljes nga kriza. Lidhur me mundësinë e një koalicioni të mundshëm me LDK-n, kryetari i PDK-s Thaçi tha se disa herë u ka bërë thirrje partive për të komunikuar dhe se mesazhi i tij u është drejtuar gjithmonë partive të qendrës së djathtë e që sipas tij kjo vlen ende. Kreu i PDK-s Thaçi komentoi edhe ridisenimin e marrëveshjes LDK-AK-Nisma, duke thënë se asnjë ridisenim i marrëveshjes apo tendencë re nuk do të funksionojë pa komunikim me PDK-n si fituese e zgjedhjeve. Sipas tij, çdo pretendim i ri jashtë kësaj çon në blokadë të re. Por raportimet e medjeve rreth zhvillimeve dhe gjithçka që lidhet me debatin shoqëror nuk është se çojnë peshë tek Jakup Krasniqi. Ky i fundit u është drejtuar medjeve me një tekst ku ngre pikpyetje rreth debatit shoqëror në vend dhe analizon mediat për punën që kanë bërë pa apostrofuar askënd. Ai shkruan se mediat po merren me pagat e deputetëve të legjislaturës 5 që po i marrin ato pa punuar, ndërsa thotë se opinioni duhet orientuar rreth bllokadës që ka shkaktuar gjykata kushtetuese me vendimin e saj për suspendimin e punës kuvendit,
duke e lënë pa kryetar dhe duke mos i njohur atij të drejtën e ushtrimit të kësaj detyre deri në zgjedhjen e kryeparlamentarit të ri. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismes për Kosovën Jakup Krasniqi shkruan më tej se kushtetuesia ka standarde të dyfishta për interpretimin e zhvillimeve politike, me që po lejon që deputetët e PDK-s të ushtrojnë edhe më tutje funksione ekzekutive në qeveri. Sipas tij, në medje situata po orientohet sipas tekeve të qeverisë në detyrë e jo sipas peshës së debateve shoqërore dhe problemeve reale. Kongresisti amerikan Eliot Engel u ka bërë thirrje të gjithë liderëve politik të Kosovës që sa më shpejt të japin fund ngërçit politik dhe të formojnë qeverinë rreth vendit. Në një prononcim dhënë korrespondentit tonë në New York, Halil Mura, Engel thotë se blokada aktuale do të shfrytëzohej nga vendet jo mike të Kosovës për të paraqitur Kosovën si një vend që nuk mund të zgjidhë problemet e saj. He's more than 5 months from the elections. Jam bërë më se 5 muaj nga zgjedhjet. Government is not formed yet. Many of the friends are qeveria nuk është formuar ende. Shumë nga meqtan po ndjen të zhgënjur nga mos veprimi, nëse mund t'i quaj i liderëve kosovar. You would agree that it did downgrade. Çfarë mendoni ju në lidhje me këtë apo çfarë do t'ju rekomandonit liderëve politikë të Kosovës? What would you recommend? What would you urge to the leaders, political leaders of Kosovo? At this really important days. I would hope that the leaders of Kosovo, all whom are my friends, and all who care very deeply about the future of Kosovo. Shpresoj se liderët e Kosovës, të gjithë ata të cilët janë miqtë e mi dhe të gjithë ata të cilët vërtet brengosen për të ardhmen e Kosovës, do t'i lënë dasit më një anë dhe do të bashkohen në një përpjekje për të dalë nga ky ngërç politik, pasi që sa më shumë ditë, javë dhe muaj të kalojnë dhe Kosova të mos e formojë qeverinë e saj, aq më keq do të jetë, nga se armiqtë e saj do ta shfrytëzojnë këtë situatë dhe do të thonë: "E shihni, Kosova është një vend i pavarur, mirë po liderët e saj nuk mund të pajtohen dhe të punojnë së bashku, dhe ne nuk duam që kjo të ndodhë. Nuk duam që t'i forcojmë argumentet e tyre. Ne duam t'i forcojmë argumentet tona, që Kosova është një vend i lirë dhe i pavarur, një demokraci e lirë dhe e pavarur, një vend që është njohur nga mbi 100 shtete, një vend për të cilin unë shpresoj që së shpejti do t'jetë antar i Bashkimit Evropian dhe eventualisht NATO-s dhe Kombëve të Bashkuara. Dhe mendoj që kur njerëzit nga jashtë shikojnë dhe e shohin këtë ngërç, ata do ta shfrytëzojnë këtë situatë dhe do të thonin: "E shihni, Kosova nuk mund të zgjidhë vetë problemet e saj, dhe kjo nuk është mirë për askënd." Kështu që unë shpresoj, dhe nuk po them që liderët e Kosovës nuk e din këtë, por po e jap mendimin tim. Mendoj se sa më shpejt që do të përfundon të ky ngërç politik, aq më mirë do të ishte, dhe do të shpresoja shumë që liderët politik të Kosovës të bashkohen dhe të gjejnë një kompromis, ashtu që Kosova të mund të formoj një qeveri të re dhe të mund të vazhdojmë përpara me çështje tjera që janë aq të rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Natyrisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë do të qëndrojnë pranë popullit të Kosovës për të ndihmuar dhe për të vazhduar këtë miqësi të mrekullueshme. Kështu që e përsëris edhe një herë se çfarë do kompromisi apo çfarë do marrëveshje që do të arrijej, do të ishte e rëndësishme për të përfunduar këtë situatë ngërçi dhe për të formuar qeverinë e re sa më shpejt që të jetë e mundur. Do që deklaratën ekskluzive për televizionin ton të Eliot Engelit dhe në korespondentit ton atje Halil Mula. Ndërsa një takimi përbashkët të liderëve të partive parlamentari përgatitur mirë dhe në shprehje të gatishmërisë të tyre për të tej kaluar mos pajtimet, do të mundësil të zgjidhjen, thot Arber Vllahiu, shqiptari presidentes Ativete Jahjaga. Vllahiu me gjithatë nuk precizon nëse presidentja do të thrasë një takim të tillë, por thot se Kosova po hynë në periudën kur po thellohet kriza jo vetëm institucionale, por edhe bugjetore. Ngërçi politik madje ka ndikuar në vonesën e fillimit të disa projekteve kapitale dhe dekurajimin e investitorëve të jashtëm. Kështu thot ministri i zhvillimit ekonomik Fadil Ismaili duke komentuar trendet zhvillimore në vend në dritën e zhvillimeve aktuale. Shaban Sylaj, pronari i kompanisë Intertranscop nga Soreka, thekson se problemet që janë krijuar për kompaninë e tij të elementeve të metalit janë si pasojë e situatës së krijuar politike në vend.
Me ja thonë drejtën, është ngjecin edhe në sektorin e biznesit, mos formimi i qeverisë për shembull, se kanë ngjecë shumë projekte. Unë nuk jam direkt varur nga këto, mirë po me një mënyrë jam indirekt, pasi që ne jemi si furnizues të mëdhaj të disa kompanive që punojnë me tendere të mëdhaja, dhe tani për tani ka një ramje të shitjeve, për shkak se ka që tendere që s'janë në shkruente, ka pagesa që s'janë në realizume ko, edhe kështu po përcillet të çdo biznes, edhe sa do i vogël më konë, po përcillet trendi, për shkak i vonesat, pagesave edhe i punve, i kryerjes së punimeve. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Fadil Ismaili ndonë se u shpreh optimist lidhur me perspektiva zhvillimore të vendit rreth anat aktuale politike, i cilësoj si shkaktar të mos realizimit të projekteve kapitale dhe ikjen e investitorëve të huaj. Sigurisht që ndikon shumë atë për ndikon në aspektin kohor të fillimit të disa prej investimeve kapitale që janë në Kosovë, ndikon sigurisht në një kujdes apo hezitim të investitorve që ndoshta kanë qenë të gatshëm ose të përgatitur që në këtë moment të vinë në Kosovë dhe të bisedojnë ose fillojnë diçka, të shpresojmë që institucionet do të krijohen sa më shpejt, do të nevojitet atëherë një punë dhe një angazhim pak më i madh që përsëri të bisedohet, që përsëri të kthehet interesimi. Këto komente ministri Ismaili bëri në një takim me mediat ku foli për antarësimin e shërbimit gjeologjik të Kosovës në shërbimin gjeologjik evropian. Ministri Ismaili, lidhur me këtë afirmim të gjeologjisë kosovare, tha se është e rëndësishme veçanë sidomos për synime zhvillimore të mbështetura në shfrytëzimin e pasurive nëntokësore të Kosovës. Prokuroria e pezulluar e Uleksit Maria Bajmeh vazhdon të publikoj të dhëna tjera për e Uleksin duke thënë se udhëhecit e këti misioni bashkëpunojnë me mafian dhe politikanët në Kosovë. Ajo i ka thënë të përditshme Sarajeva se Avaz se shefi departamentit special të Uleksit, Jonathan Ratel, nuk ishte interesuar të kryjë hetime rreth krimeve financiare dhe ka shkatruar plotësisht të njësi hetuesit e Uleksit, prandaj ka suspenduar zonjen Bajmeh. Ajo pohon se ka zbuluar paregullësit shumë të në punën e Uleksit, më konkretisht disa përgjime cilat kanë konfirmuar dyshimet e saja dhe se kreu i departamentit ligjor duhet jeton të aktivitetet e prokurorit Jaroslav Novotni dhe gjyqtarit Francesco Florit, por si pasaj kjo nuk ka ndodhur. Bajme thot më tutje se ka zbuluar dyshmi që kriminelet i kanë dhënë holla gjykatësit italian Florit për lidhimin e tyre në rastin e hedhjes së bombës në kafeterinë Sekiraça në bulevardin Bill Clinton të Prishtinës, por me këtë rast e Uleksin nuk ka dëshuar të merret. Dy zyrtarë të lartë Bashkimit Evropian kanë zemëruar deputetët e Parlamentit Evropian duke refuzuar të japin detaje mbi skandalin e korrupsionit në Uleks. Fernando Gentilini, menaxher i lartë në shërbimin e jashtëm të BE-s për Ballkanin Perëndimor dhe Knet Din, një britanike e cila drejton misionin civil, u përballën mbrëmë me pyetje në Parlamentin Evropian. Ata insistuan për një takim me Komisionin e Punëve të Jashtme me kamera, por duke përjashtuar gazetarët. Por pavarësisht nga perdja e fshehtësisë, ata nuk pranuan që të komentojnë detajet e akuzave për korrupsion mbi bazën se është duke u bërë një hetim në vazhdim brenda e Uleksit. Vazhdojmë tutje duke ndryshuar temën e informacioneve tona. Manoret e fshatit Shurdhan të Gjilanit po ndjehen të rrezikuar me që disa vjet me radhë po hasin në vizitorë të panjohur në fshatin e tyre. Ata thonë se shpesh shohin duke kaluar nëpër fshat refugjat nga Afganistani, Siria dhe shtete tjera, të papenguar nga askush. Këtë e konfirmojnë edhe zyrtarët komunës së Gjilanit. Banorët e fshatit Shurdhan që gjendet afër kufirit me Maqedoninë thonë se refugjat nga Siria, Afganistani dhe vende tjera shihen të kalojnë kufirin ilegalisht në Istanbul dhe të kalojnë në Kosovë. Për mes kësaj vijë administrative ata vazhdojnë në vende tjera evropiane. Kishte raste kur ata fshihen edhe në tavanet e shtëpive. Po ka orë një opi Maqedonisë ka ishartë në tavan, ka punët edhe me nxesë kur kanë orë policia me aty me kontrolu shpijën aty për shka, është aty në kundit i steshë në konflikt. Vesh kërë këmë marrë vesh për fshatarëve që ka konë personin në hartem, më s'ku ditesh, vesh këmë qurë në gjesë. Edha i ka shuve, ka marrë bilësia, ata kanë arë me më marrë pytje mu përshka, ta shpo me pas dohë, na i sen, edhe unë pa dhjet e me, dhe të rritere se ishë më marrë vesh ta me ty, ta ti i kësha ngërë 2 vjetë borë, që ishë ma, 2 vjetë borë, kënë thash pa pas për farë dhjet, farë, ta kalonë këtu pare, shkojnë lipin në azil në Prishtinë. Tani mendoj për Evropë me shku, po probleme s'kanë bo. Vetëm ka kalu.
Disa banor na than prapa kamerave se ish kombinati bujësor është bërë strehimi refugjatve. Ata thonë se refugjatet bartën edhe me taksi dhe autobus të papenguar nga askush që paraqet rrezik për nxënësit dhe banorët e fshatit. Po friga është, a më probleme s'kena po skurpit e në. I kena po gjithë, ka lojtë të bari për rrugë, a më probleme s'kena po alo kërkos s'kena ni. Kemi pa në përkatune që ka, se jo bës... Auta. Po bojnë probleme, jo? Jo, jo, nuk bojnë probleme. Kemi kaluar 5 kilometra në mbrendit të Maqedonisë këtu në pikën kufitare në Stan Qish. Edhe pse kjo pikë është vetëm administrative dhe nuk është pikë doganore, shihen njerëz të dy shteteve që qarkullojnë pa ndërprerje. Këtu thonë se bëhet kontraband dhe madhe edhe me njerëz nga Afganistani, Siria dhe shtete tjera, por bëhet kontraband edhe mes të Kosovës dhe Maqedonisë. Shihen automjete të ndryshme, shihen edhe kamion, duke bartur edhe dru dhe kjo është kontraband. Pozita e mirë geografike e këtij fshati dhe mungesa e demarkacionit të kufive me Maqedoninë dhe Serbinë ka bërë që terreni të jetë shumë i përshtatshëm për kontraband me qenë njerëzore, por edhe me dru dhe madhra tjerë. Kemi kalime ilegale, por sigurisht do të bëhet përpjekje që ato të në tarmat të ndalohen. Pa një bashkëpunim të mirë fillt me qytetarë të asaj ane, është shumë vështirë dhe të pengohet kalimi ilegali qytetarëve. Jo të një pa sigurisht sot nga se që keni vizituat të teritor, se aty edhe kemi edhe premi ilegale druve, në ton edhe në këton kufinit. Vija administrative në Stan Qiç që ndanë Kosovën me Maqedoninë rrallë vizitohet nga policia kufitare. Ishte paraparë që vitin e kaluar të vendoset pika kufitare në Stan Qiç, por për shkak të rrugës së pasfartuar në territorin e Maqedonisë, hapja e kësaj pike kufitare pritet bëhet vitin e ardhshëm. Në hapje të konferences kushtuar sigurisë së kufive, në cilën marrin pjesë përfaqësues të doganave dhe policive nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe Malizi, u tha se do të themelohen ekipet specializuara për perandalimin e kontrabandës. Kryeministrin e detyri i Kosovës, Hashim Thaçi, vlerësoi se konferenca po mbahet në një moment kthese për Kosovën dhe për rajonin. Ai theksoi se është koha kur kufinjet duhet të kthehen nga via ndarëse në via komunikuese dhe të bashkëpunimit ndërmjet shteteve. Në kontekst të fuqizimit të Kosovës në arenën ndërkombëtare, Thaçi vuri në pa 22 marrëveshje me vende të rajonit në fushën e sigurisë kufitare dhe 11 marrëveshje në fushën e bashkëpunimit doganor. Fakti që sot jemi këtu në Prishtinë së Bashku të gjithë nga rajoni duke diskutuar për shqetësimet e përbashkëta në fushën e sigurisë, tregon se ky ndryshim në qasjen tuaj ka filluar të jetësohet. Republika Kosovës ka vazhduar të rrisë kapacitetet që ka për të përballur me sfidat për sigurinë dhe për të përballur me rreziqet që sjell krimi organizuar që nuk një komësi e as kufi. Këto fenomene po na ngadalsojnë në rrugtimin tonë drejt familjes evropiane, dhe e kemi vendin si rajon. Ambasadorja Amerikane në Kosovë, Tracy Jacobson, tha se Kosova është duke bërë hapat e duhur për normalizimin e marrëdhënieve me vendet fqinje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbështesin programet që kanë të bëjnë me kontrollin e eksportit, policinë kufitare, doganierët, në mënyrë që kufit të jenë më të sigurt. Ambasada Amerikane në këtë rajon të Ballkanit do të vazhdojë të punojë shumë gjithë me të gjithë ju në përmirësimin e reformimit të sektorit të gjyqësorit dhe të sigurisë. Ndërsa ministrin e detyri punëve të brendshme, Bajram Recepi, tha se siguria kufitare kërkon bashkëpunim rajonal. Bashkëpunimi rajonal dhe ndërkombëtar në çështjet e sigurisë ka qenë dhe mbetet prioritet për Republikën e Kosovës edhe për kundër faktit të kufizimeve që ne kemi në skenën ndërkombëtare. Megjithatë, fal angazhimit tonë si shtetë dhe qasjes proaktive, institucionale, kemi ndërtuar bashkëpunimet të gjitha vendet fqinje në fushën e menaxhimit të kufirit. Në konferencën rajonale marrin pjesë përfaqësues të policisë dhe doganave nga vendet e rajonit si Shqipëria, Malizi dhe Maqedonia. Konferenca do të zgjasë deri me 6 nëntor. Rikthehet në punë bloku B1, i cili dje doli nga funksioni me çrast u aplikuan edhe reduktimet ashpra pothuajse në tërë vendin. Drejtori i shërbimeve në KEK Edmond Nulleshi tha për televizionin ton se që nga mëngjesi njësia gjeneruese B1 është aftësuar për punë. Në KEK ndërkaq thanë se njëkohësisht është bërë edhe importimi rrymës
elektrike nga vendet fqinje. Keci është duke bërë instalimin e njësorve elektrik jashtë shtëpive në përshtylla elektrike, siç thuhet me qëllim që punëtorët e kompanisë të kenë qasje më të lehtë në leximin e tyre, si dhe për të zvogëluar humbjet komerciale që ende janë mjaft të mëdha. Mirpo, kundër instalimit të njësorve në shtylla janë kryetari i komunës së Prishtinës dhe ai i Gjilanit. Njësorët e rrymës të ashtetutje nuk do të vendosën në brenda objekteve shtëpiake, por jashtyre e respektivisht në përshtylla elektrike në rrugë. Kryetari i Prishtinës thotë se për këtë qëllim ka kërkuar nga keset që në afasa më të shkurtër të largojë ormancit nga shtyllat me që shumëtojnë pajmën e qytetit dhe nuk kanë leje për këtë çështje. I kemi ndalu dhe i kemi thonë kecit se në qofë se nuk miret leja nga organet komunale, atër nuk do të lejojmë. Jo për shkak të që mos të ketë orë, por për shkak të pamjes së tyre, e cila po duket shumë keq. E kemi pasur edhe një diskutim me asociacionin e komunave ku nuk është arrit ndonjë marrëveshje, ne do të vazhdojmë që ta mbajmë këtë qendrim, që për çfarë do shtylle të vendosur duhet të pyetet komuna e Prishtinës. Nëse kanë vendos, atëherë ne do t'i marrim masat e duhura për ta penalizuar kecin për këtë veprim. Edhe në Gjilan njësorët elektrik kanë vërshuar shumë lagjat të kësaj komune duke degraduar qytetin. Kryetari Lutfi Aziri është me i prerë në vendimin e ti. A i kërcënon kecin se do të largoj ato me sopat. Kërë morë sopatër me dalë me prej kretet të shtylla, kërë në vendosën njësorët në përshtylla. Ashtë e pa drejtë dhe ashtë e pa tolerushme me degradu infrastrukturën dhe me punu pa lejet komunës. Ata nuk kanë morë lejet për neve dhe nuk kanë drejt asë keci, as i shkeku, as për të këja, me punu pa pëlqim dhe paleje komunale. Kështu që është apel e mi fundit, largoni vetë për derisa nuk dalim ne me i largu mënyrë të donëshme. Edhe qytetarët janë të zhgënjur me largimin e orëve nga shtëpitë e tyre dhe vendosin e përshtylla elektrike. Si pas tyre, ato rrezikojnë qytetarët e veçmas fëmijet. Veprimet e keci shumë qytetari konsiderojnë të donëshme edhe me të dhenë të shëmtimit të pamjes së qytetit, duke vendosur njësorë elektrik në rrugë e trotuare ku gjendën shtyllat elektrike. Jep një njëllë, jo drejtusi, jo fshate, qytetit apo rrugëve. Dhe uzurpon një pjesë tërtoareve. Dhe nuk ishte kënë regullë me mënu këto. Jo, s'ka vejtë kërkosh dhe kërkom botë së kja që shto me ndodhë. Veç se na këto ndodhë këto sanë. Kjo është pari edhe rrezik për thmi, se pak mund shpalu kjo kabla thmi e në zerrima e mytë, aja për gjithësi kërkos jep, për që të na ndodhin. Kush jep siguri këto stash këtë rrymë? Kush jep siguri? Ku e dimin asë se që ka do të bëhet me këto? A do të bëhet vjedhi, a do të bëhet? Kur fakturat nuk vinë në mrena, po fakturat vjen në mënyrë elektronike, ku të i besojmë na? Lidhur me vendosjen e orëve elektrike edhe në shtyllat elektrike jashtë shtëpive të tyre, u munduan të marrin përgjegje në distribucionin e kecit në Gjilan. Mirpo, drejtori i kësaj qendre i këtij distrikti nuk është në gjendje të japë informacione dhe na këshillon që këtë informacion të marrim në Prishtinë. Thanë me të bisedojnë me zëdhënësin e kecit realisht. Vendosja njësorve jashtë shtëpive është duke u bërë edhe në lokalitete tjera si në Podujev, Drenan, Suarek e që kundërshtohet nga banorët dhe komunat përkatëse. Zëdhënësi i kecit Guri Shkodra ka thënë se instalimi njësorve jashtë shtëpive për zvogëlimin të humbjeve do të lehtësojë edhe çastin e punëtorëve të kecit në leximin e tyre. Doganat e Kosovës dhe ato të Shqipërisë janë duke treguar performancë të mirë në kryerjen e detyrave të tyre, duke mbështetur këmbimin tregtar mes dy vendeve. Nga ana tjetër, në takimin e organizuar nga ambasada e Shqipërisë në Kosovë, bizneset shprehen kërkesat e tyre me qëllim të thjeshtësimit të procedurave doganore. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhosi, organizator i këtij takimi të doganave, tha se një bashkëbisedim i tillë është më së nevojshëm në kushtet e një shtimi të vazhdueshëm të këmbimit tregtar mes dy vendeve. E bëm të takim duke pasur parasysh që ka pasur arritje të mëdha në shkëmbimet midis dy shteteve tona në periudhën që po flasim, ka një arritje të biznesit, por kjo nuk ka shmangur dhe problematikën që ekziston në unifikimin e disa procedurave që mund të ishin një problem, por jo në rritë do thonje, që kërkojmë zgjidhje të menjëhershme. Prandaj, ne në frymën e dy qeverive për të rritur bizneset, për të rritur shkëmbimet midis Shqipërisë dhe Kosovës, kanë dalë disa detyra tepër të rëndësishme,
të cilat po zbatohen, mirë do thonje, por përsëri kërkojnë një vëmendje më të madhe nga niveli 2 i qeverisës. Drejtoresha e doganave të Shqipërisë, Eliza Spiropali, u shpreh e kënaqur me nivelin e bashkëpunimit të dyja doganave, duke kërkuar në të njëjtën kohë një bashkëpunim më të madh edhe të bizneseve me shërbimet doganore. Një sër punësh që ne i bëjmë së bashku, sepse bëhen më mirë bashk se sa veç e veç. Këtu hyni ju pastaj, nuk ka matës të pulsit më të sakt se sa biznesi që operon midis Shqipërisë dhe Kosovës. Mund bësh strategjira në letër, mund t'i shkruash, mund t'i jenë bukra, mund t'i promovosh në për ekrane, po takimet të tila janë me shumë vlerë, jo për arsye mediatike, por për arsye të nxjerrjes problemeve reale që ju keni. Nevojën e një bashkëpunimi më të gjerë të bizneseve dhe të doganave e theksoi edhe drejtori i doganave të Kosovës, Lulzim Rafuna. Ne në fushën e doganave jemi duke u munduar që ta bëjmë më të mirën, jemi duke punuar që të thjeshtojmë procedurat sa më shumë që është e mundur, por gjithnjë duke pas parasysh edhe obligimet tona që i kemi në gjatë proceseve të integrimit në bashkimin evropian. Mirë po, procesi integrimi neve nuk na pengon që t'i thjeshtojnë në minimumin e mundshëm procedurat, po në anën tjetër, gjithë këto nuk do të mund të realizohen nëse nuk do ta kemi edhe ndihmën e biznesit. Gjatë kësaj rrugës ne mund të hasmim probleme, por problemet që janë ose ta quajmë nëse mundem edhe pak ta thjeshtojnë gabime teknike, po jo të qëllimshme, po së bashku me një gjuhë të drejtë, sinqertë komunikimit ne mund të t'i kalojmë të gjitha. Biznesi dhe pranishëm në këtë bashkëbisedim shtruan shumë pyetje lidhur me çështjet që i preokupojnë dhe me të cilat ata ballafaqohen gjatë komunimit tregtar me Shqipërinë. Sot pas një sëmundjeje të shkurtër ndërroi jetë Bakim Aliçi, njëri ndër personalitetet e shquara të sportit i cili la një gjurmë në sferën e basketbollit në vendin tonë për më shumë se 35 vjet. A ishte edhe kryetari i shoqatës qytetare Sofra Gjakovare, në cilin deri në momentet e fundit të jetës dha kontributin e plot për emancipimin dhe avancimin e kulturës dhe traditës shqiptare në Maqedoni dhe më gjërë. Ceremonia e varrimit të të ndjerit do të bëhet nesër në varrezat e Butelit në Shkup. Kolegja Blerona Zëqiri sonte u prezanton kulturën në këtë emision. Blerona, në krye të informacioneve, është kronika që ka për temë për fokus trashëgimin kulturor, apo jo? Po, pas dy vitesh restaurime është përuruar përfundimi i punimeve në kalane vushtris. Këtë restaurime kam bështetur ambasada e shteteve të bashkuarat e Amerikës në Kosovë, e cila për këtë projekt ka ndarë gjysë milion dolar. E pranishme në këtë ceremoni ishte edhe ambasadori Amerikane në Prishtin, Tracy Jacobson. Ajo tha se gjendja kësaj kalaje, krasuar me atë të para dy viteve, është krejt ndryshe. Qyteti i vushtrisë sot u vizitua nga ambasadori amerikane në Prishtinë, Tracy Jacobson. Ajo këtë vizite realizoi për shkak të përurimit të restaurimeve, të cilat u përfunduan në kalane këtij qyteti. Ky investim i ambasadës amerikane, sipas ambasadorës Jacobson, është për shkak të historisë së gjatë të kësaj kalaje. Unë këtu kam qenë para më shumë se një viti dhe këtu tashmë është një pamje krejtësisht e re. Është mrekulli për të parë të gjitha ato ndryshime të cilat ka realizuar organizata trashëgimia pa kufi. Një prej arsyeve pse kam qenë ngazëlluar për këtë vend është sepse ky ka një histori të gjatë si vend grumbullimi, vend takimi për shumë njerëz. Edhe tash me këtë kombinim mes të vjetrës dhe të rres, kemi një vend i cili me të vërtetë mund të shfrytëzohet nga të gjithë. Me këtë rast, kryetari i komunës së Vushtrisë Bajram Mulaku tha se investimet e ambasadës amerikane në objektet e trashëgimisë kulturore në Vushtri do të kenë ndikim në zhvillimin e kulturës dhe turizmit në këtë qytet. Me restaurimin e këtyre objekteve dhe funksionalizimin e tyre, unë po besoj që Vushtria tash do të merë një çështje të re edhe për zhvillim të kulturës, edhe të pse mos them edhe zhvillim turizmit. Nëse të kemi ndjerën të jemi këtu në përurimin e punimeve të kalasë së vushtrisë. Kalaja e vushtrisë është një ndër monumentet me prioritet, që trajtohet me prioritet të lartë nga ana e Ministrisë së Kulturës.
E si pas drejtorit të organizatës Trashëgëmia pa Kufi, Sali Shoshi, punimet janë realizuar duke u bazuar mbi tri parime. Një prej parime udhëhecse ka qenë të konservohet ajo që ka mbet nga kaloja e vushtrisë, edhe ju mund të shihni këtu konservimi i mureve edhe kullës. Parimi i dytë udhëhecse ka qenë që të krijohet një hapësinë publike me çështje publike, ku njerëzit mund të vinë pa dallim, domethënë ka mundësi që edhe personat me aftësi të kufizuar të kenë çështje përmes rampave. Edhe parimi i tretë është që të shtohen funksionet cilat do t'i vinë publikut. Donatori i restaurimit të kalasë vushtris ishte ambasada amerikane në Prishtinë, e cila ka investuar 500.000 dolar. U hap festivali ndërkombëtar i filmit në Tiranë. Për 7 ditë sa do të zgjas ky festival, do të shfaqen 82 filma nga 5646 sa kanë konkuruar. Për të qenë pjesëmarrës në hapjen e Tirana International Film Festival, në taracën e kinemas Millennium ishin mbledhur filmbërës dhe mysafir të shumtë. Viti 2014 shënon edicionin e 12 të këtij festivali. Nga 5646 filma sa kanë konkuruar, në program janë pranuar të shfaqen vetëm 82 prej tyre. Drejtori i festivalit Agron Domi thotë se përkundër buxhetit të ulët në krahasim me festivalet botërore, ky festival dëshmon vlerë sepse ka mirëpritur në program filma nga e gjithë bota. Për mua thelbi një festivali për profesionistët që janë nëpër botë dallon nga seleksioni. Filmat që përzihen nga gjithë kjo mori e madhe, ajo që zihen, gjithë kinas në botë e ndjenë se çfarë filmash përzihen se cili festival dhe tu kupton diferencën. Fakti që ata vinë në Tiranë në festival tregon që duan të rrezikojnë pjesëmarrjen e tyre këtu sepse ne nuk ofrojmë çmime monetare. Pasi që mysafirët u akomoduan në kineman Millennium, në përkrajet e festivalit TEF arriti kryetari i bashkisë së Tiranës Lulzim Basha. Ai tha se ky festival përkufizon pasionin, përkushtimin dhe zemrën e të gjithë atyre që mundsuan realizimin e tij. Nuk bëjmë gjë tjetër veçse rikonfirmojmë pasionin e kryeqytetasve dhe gjithë shqiptarëve për kinematografinë dhe besimin se edhe Tirana po bëhet një pikë reference në globalizimin e konkurrencës për të evidentuar talentet e reja dhe risit e reja në kinematografi. Festivalin TIFF e hapi filmi Tom ka dhe shokët e ti. Ky film është marrë nga arkiva e filmit shqiptar të cilët në bashkëpunim me Regina Lango dhe bashkëpunëtorët e saj restauruan këtë film të dëmtuar. Pas 37 vjetëve, në skenë u bashkua ekipa e filmit dhe Tomka me shokët e tij, të cilët tashmë po i lënë të 40-tat. Festivali Tirana International Film Festival do të zgjas deri më 9 nëntor. Përveç filmave të metrazhit të qartë, të shkurtër dhe atyre të animuar, do të zhvillohen edhe shumë punëtori. Meteorologët thonë se nesër mbi vendin tonë do të mbajë mot me vranësira të pjesshme dhe me mjegull në orët e hershme të mëngjesit në Lugina. Temperatura maksimale do të shënojë 18 gradë Celsius. Në Prishtinë temperatura do të arrijë 14 gradë Celsius, pjesa më e madhe e ditës do të jetë me diell. Motin gjashëm do tjetë dhe të entën dhe të premten, kur fillojnë riga shiu, cilat do të jenë më të theksuara ditë në shtunë dhe të djelë. Edhe Shqipria do të ketë motin gjashëm, sigur se në Kosovë, temperatura maksimale në jugë 22 gradë Celsius. Në Maqedoni, po ashtu do tjetë kryesisht kthjellët dhe me temperatura maksimale deri në 17 gradë Celsius. Kjo është harta meteorologjike e Ballkanit, pason Evropa. Kaç kishim për ju në këtë edicion informativ, ju falenderojmë për vëmendjen.